Ne sot për të dytën herë u nisëm drejt fshatit Prekall në komunën e Istogut, pasi që për qëllim kemi të bëjmë një vizitë për tek familja e Ferhat Azemit, por kësaj rade ishim më të entuziazmuar se më parë, me që këtë familje sot po a prezentojmë në një mënyrë shumë ndryshe nga jo e herës e kaluar. Sot, çifti Ferhati dhe Shkurta, falba mirëzve, u bën me shtëpi të re. Po kthehemi dhe të kujtojmë pak kohën se si kishin jetuar Azemi dhe Shkurta deri para pak ditësh, ku përveç kushteve jo të mira, që të dy përcillen edhe me probleme shëndetësore. Ky është çifti Azemi nga fshati Prekalli i komunës së Istogut, dy të rinj, burri grua me probleme shëndetësore dhe aq më shumë financiare. Rrëfimin do ta filloj me Ferhatin, i cili kur i pati 10 vjet pati një aksident dhe nga atëherë përcollën probleme me këmbën. Për 10 vjet këto probleme erdhën duke u shtuar dhe në fund Ferhatit i amputuan këmbën. Ai s'po ka mundësi ta bartë as protezën nga se kërkohen para për mirëmbajtjen e saj, ndaj ky djalë i ri në mosh po funksionon me ndihmën e patericave. Unë e quen Ferhat Azemi, mu më ka pa nëzot 2008-ën, mu më ka pas sholiu pa me bri, e pas taj mu më kanë qunë Skënderaj. Ljupa ku më ka pas i, ta në shënë Skënderaj më ka o për Drenas. Ku më pashku pas taj në Drenas, fatë më një në ka shti i ka me ngept, ta në shënë pas taj e më ordë më ka o shkarri një mujë në shpe. Ku më ordë mas një mujë në shpe, dy jo më shumë së mujtë me qindru, jem shkuva, dhe në mërësha infuzionë, injeksionë, mërësha pas më në ishtë në dhimë, ta në shë mu ka pas, mu kesh pas pri shkoma. Ish pas në zi, si, më thonë, si tupa tupa të zeza. Mu kesh pas bo, ta në shë më ka o për Prishtinu është gjendë, atje ku jem shku, ta në shë, me njerë më kanë shtin në sol. E mi ka njek gjysën e sanë që e kom pas dek, ta më ka njek gjysën e vugël të komës dhe gjysën e malë. Tanë që mi ka njove që tre gjishta. Pas taj me ka njekë tanë që edhe themren. Tanë që me ka pas shqyja gjysën e vorës kështu qështu të komes edhe këtë një nadin. Me ka në shti atëfar pjesë që shdojtë, me ka pas të vorën në dhe mirë. Tanë që me ka pas skip. E tanë që këmë nëjtë unë 2 vjetë diçka në spital goti. Mas 2 vjetë tanë që një më në shpe. Mu është një shtu ju adin. Kisha dhimë të kisha probleme, po tanë që me shputa qështu met. Nuk u zesha me shkel me këta se këm posë gjysë në themë rast teqt. Ta në shë pas taj, ku e më shkua petë, mas një mujë që shtu apetë, unë e më shku të një mjekë e ka posë në asime të rëzdiqi. Ku e më shku pas taj ta aja, ta në shë e mi ka mora petë aja që këm posë në dek ta në kom, mi ka hjek. Po ta në shë petë, ku e mërë, unë ka adin, ku më ka në prukë të në shpe, ta në shë petë du me shku, e ta në shë ku e më shku, ta në shumë do, më thanë vishë do të mija, apër të mi këput. Se në njëshë shkanë. Edhe një si trupi me shtogë të jetë, u bona që të me, ta den, ta shë për shëta. Jem shku në spital, ta shë ku në këput, ta shë pas taj ku mënejt një dhe det, ku mënejt në spital, ta shë më kanë thonë më orë të në shpe, jem orë të në shpe, ta shë pas taj e petë më kanë thirë, ta shë ku më bëhe herë ushtrime, dhe jenë forcu mëjskët, ta shë ku jenë forcu mëjskët, ta shë jem shku ku më bëhe praktik për protezë, ushtrime. Tanë që pas taj, ku këmë bërë ushtrime për protezë, tanë që dej kanë, ma kanë marrë qështu protezë në këmë nejnë në spital, mund një që ropë më kushtën 250 tera. E nuk përka mundësi, aja mu ka qky, bima, e mu ka qky e qera opa, tash nuk përka mundësi, min gjitë, mu ma ba vorra, për kutën, nuk ma përbalën kësi qera opa tjera, veç që kje qera opa silikunit. Që dy mui e kum hje protezën, nuk u dhej minë gjitë, se pas taj, pa posë që si që rope, nuk u dhej minë gjitë. Për moment të jenë me shtoga, mundë si mi blerë, s'po kam. Kërë kum posë protezën, e s'ha pak ma letë, me i shtogë pu, po adin, e s'ha kështu ma letë, dhe shë nëjë se grunë për ma se kum posë në stëpë, a mo ma letë pak. A puna që si që rope, qëtu, tash,
Ferati gjithashtu jeton në një dhomë të vetë me gjumi me gruan e ti, vend as pak i përshtatshëm për një jetë normale, por s'ka më mirë nga se të ardhurat mujore të tyre e kapin vlerën e vetëm 75 eurove. Në 75 erë i marë së penzion që ashtu diqka, edhe me qëtu do të me bli hashtë, do të me bli bukë, e qëtu. Baloj që ashtu mundësi që të rashpi i s'kun pos me maru, asë dhëmë tjetër, që të ojo me tjerë për herë qëtu. Mi s'kun bo punave që s'jen kushtet, s'jen mundësit, unë përmërzit në vetë që shtu jam mi bëhë mine, më manë zohë krytë me thohë bob, si kena kushtet që këta tjertë po e na jo e përshëta, veç përshëta këmë lënë që mi pos kushtet bëhën të mija bëhën të na, pos s'jen. Fati ju i mire për colli edhe shkurten, e cila gjatë luftës në Kosovë ishte vetëm 9 muajshe, kur një copë granate ja sulmoi syrin e djathtë duke ja humbur të pamurit bashkë me syrin. Por për fatë mirë shkurta funksionon normal me syrin tjetër. Mirë po jeta të cilën po e bën në këtë vend nuk është as pak konvenuese për të, nga se veç skamjes ajo vazhdimisht duhet të jetë në kujdesje të burrit. Unë jam shkurta, i kam 18 vjetë. Kër jam kona në mush, unë ka ro spira granatës në synin e djatë. Dhe e kam humbër syrin. Kër i kum posë 10 vjetë, unë kam qu një shoqot në tjundër dhe e kam operue. Për me syrin e djatë nuk shë. Me syrin e majtë për nuk e kam dëmtu, në vështë syrin e djatë. Veç kur t'lumë kërë adhe në më dhem, kam dhimbje se kështu ju. Ta është që një vete gjysë, i kena bo që i nga martu me Feratin, s'kena kushte, shumë fështirë me jetu me qëtë kushte që i kena na, s'kemi kune dhe umë qëtë me angre me pitanat. U i kemi, është që ishme aty nga bërë. Edhe bërë në orin e kemi atje, më pasru në kërik, më pasru dhët me vëk me kazan. Por sot me ndërtimin e shtëpisë së re, çifti në fjalë janë të jetë lumtur, e mbi të gjitha dhe shumë falenderues për gjithë ata personat që ndihmuan në realizimin e ëndrrës së tyre. E përshëndes masporin 20 nishin, tash e përshëndes Sali Qikull, shëqotën Sali Qikull, e përshëndes Radio Fontonën, e falenderaj shumë, dhe e falenderaj Bacin Hajrësh që ka morë këtë shpinë të mësipri dhe jam i knaqën. Ma shumë nuk mëjë se kam emocione. A ke besu që ka me të ndërtu shpia në momentin kur ke dojnë në misionin e dhe? Jo, se kumë përmëndu, po ka lojme shumë i mirë edhe jam gëzu. Tash jeton këto me gru? Po, tash jeton këto me gru. Jam i knaqën, jam i lumëtur. I falendrej gjitha ta që jem bërë sebep që jem kam prunë dhe i këtu. A ti këm posë shumë kushtet e fështira, s'këm posë kurik, po përna i vetëm një dhëmë jem ka. Kështu të është e ki krejtë? Po, këtu i kam krejtë. Këtu i kam dy dhëma, një salam, banë një krejdurin, gjithë e janë të rukullumë dhe mirë, i falendaj shumë. Masforin 20 nishin, shoqotën Sali Qike, Meselin e Zvicër, Radion Fontanën dhe gjithë ata njerës që kanë kontribu për kështë shpi. Na jena shumë të lumëtër. Ju asë njerës e ku ma gjenu se ka me bo shëpin time. Falenderoj shumë ata njerës që kanë kontribu. Tash na jena të lumëtër. Kena gjithë që ka kur gjosë na mungën. Shpia e kompletu? Pu, shpia shumë e mirë. Donator kryesor për ndërtimin e kësaj shtëpie është shoqata Sali Qeku nga Zvicra.
kisha falendëru mas pari kryetarin e shoqatës zotin Sali, zotin Sajim Tahira, që ka qenë bashkëluftëtari Sali Qekajt, po ashtu Lush Mulin dhe mos t'i përmendni të gjithë anëtarët e kryesisë që kanë dhënë ndihmën shumë të madhe për nevojat e nevojtarëve në Kosovë. Kështu që besoj që jo vetëm tash, po që kanë ndihmuar deri më tani, po do të ndihmoj prapë kjo shoqat. Kështu që edhe falenderojmë televizionin 21 që ka dhënë dhe Radio Fontanën ndihmës në këtë për ndërtimin e kësaj shtëpie. Përveç kësaj, ndihmat për këtë projekt erdhen edhe nga disa qytetarë të komunës së Istogut, ku përmes Radio Fontanës, Radio Eventit, të cilët prezentuan emisionin tonë dhe Unë Jam Kosovë, u grumbulluan të holla për këtë familje, dhe sot, familja e Ferhat Aziemit u bë me shtëpi dhe të gjitha kushtet për fillimin e një jete të re. Edhe të thëmë të drejten duke ju falendëru një kronike që muj me par e ka transmitu radio-televizioni i njështë njëshit, ne kemi sensibilizu opinionin e komunës së Istogut edhe ma gjerë gjithë Kosovës për t'ju përgjigjë thirrjes suaj që t'i ndalim ndihmë bashkëqytetarit tonë Ferhat Azimit, i cili deri më tani nuk ka pas kulë mbi kukë. Edhe për që di ftesë sonë dhe kronike suaj, me knasin më të modhi është përgjegjë edhe shoqata Sali Qekaj, me Selin Zvicër, e cila pjesën më të modhët mjetëve i ka grumbullu, mirë po me një apel edhe për dëgjusit tonë dhe qytetarë tjerë, ju kemi bashkan gjitë edhe në apelit dhe sot Ferhat Azimi do të gëzoj shtëpinë e re e cila është edhe mobiluar me infrastrukturë, me rrymë, me ujë, me të gjitha kushtet e tjera, me shpresën të armën do të vazhdojmë të ndihmojmë edhe të tjerëve që ka nevojë. Me rastin e përurimit të kësaj shtëpie, ishte prezente edhe kryetari i komunës së Istogut, Hakir Rugova, i cili shprehu gatishmërinë e tij për ndihmë dhe bashkëpunim edhe për familje të tjera në nevojë. Edhe unë si kryetar komune jam i gatshëm të bashkëpunoj edhe me tutje në gjitha format, natyrisht edhe Hajrushi, i cili me shumë zemër e ka punuar këtë punë dhe punon mirë, por edhe Zeca që shefi Radio Fontanë që për mes aty në formave të veta të propagandimit i ka vepruar mirë të vazhdueshme dhe është shumë normale. E faleminderit edhe juve si të vëni së nishë i di që keni qasje në përgjitha ambientet në tërë Kosovën që keni përkujdeset po sa që mdaj ty në familje, prandaj është rëndësishme se ndashtë a mos ishit jo, kjo shpisa nuk do t'ishtë. Ishin prezent në qaste gëzimit tek familje e Ferhat Azimit, të cilet si që pam u bën me kulë mbi kokë. Qifti relativisht ishin në moshë të re, dhe ne me këtë rast urojmë dhe mbesin me shpresë se jeta e re në shtëpi të re të sjellë gjëra të reja për këtë familje.